Idris Seferi. Idris Seferi lindi në vitin 1847 në fshatin Sferë të Krahinës e Karadakut dhe vdiq me 25 mars të vitit 1927. I shtat vetar i dalluar, ullheqës ushtarak popullor i levizjes kombëtare. Idris Seferi lindi në fshatin Sferë në një familje me tradita patriotike, që në moshë të ri mori pjesë në qendresën popullore kundër shtypjes ekonomike e kombëtare që sollën reformat e Tanzimatit. Me 1875 u burgos nga autoritetet osmane. Idris Seferi mori pjesë në kuvendet e në veprimet luftarake të lidhjes shqiptare të Prizrenit dhe të asaj të Pejes. Ishte një nga ullëhecësit kryesor të kryengritjes së Kosovës të vitit 1916 dhe ushqua për aftësitë e tij luftarake. Si strateg popullor në betejën e Kaçanikut, si dhe në betejën e Karadakut e të Moravës, u dallua si një ndër ullëhecësit kryesor edhe në kryengritjen e përgjithshme anti-osmane të vitit 1912 në Kosovë. Mori pjesë në çlirimin e Shkupit, Kumanovës, Gjilanit, Preshevës e Ferizajt. Në tetor të vitit 1912, në kryt e mira luftarve shqiptar, luftoi kundër pushtuzve në rajonet e Bojanovcit, Gollakut, Llapit e Kumanovës, ku i shkaktoi humbje të mëdha armikut. Idris Seferi ullhoqi qetat kosovare në luftë kundër zgjedhjes serbomale në vitet 1913 deri në vitet 1915 dhe kundër pushtuzve bulgar në vitet 1916-1918. Idris Seferi vazhdoi luftën për shlirimin kombëtar të Kosovës dhe të viseve të tjera shqiptare deri në fund të jetës së tij.